Për dekada apologjetët musliman na kanë siguruar se Kurani është ruajtur në mënyrë të përsosur në çdo shkronjë, dhe se nuk ka asnjë ndryshim në asnjë vend në të gjithë dorëshkrimet historike të Kuranit. Ata pretendojnë se kjo është mrekullia kryesore e Islamit. Por e gjithë kjo narrativ është një gënjeshtër. Apologjetët musliman mbështeteshin tek ajo që mund ta quajmë rregulli i shumicës. Ata e kanë ditur prej kohësh se nëse ata flasin me 100 njerëz, së paku 99 nga ata 100 njerëz do t'i pranojnë pa u menduar çfarëdo që ata t'u thonë. Ndër këta 100 persona vetëm një mund të interesohet për të verifikuar çfarë dëgjuan. Dhe nëse personi që fillon të verifikojë pretendimet e tyre e kupton se apologjetët musliman po gënjejnë, 99 të tjerët mund t'ia mbyllin gojën atij personi. Fatkeqësisht për apologjetët musliman që mbështeten në rregullin e shumicës për të përhapur gënjeshtra për fenë e tyre. Interneti u ka lejuar kritikëve të pretendimeve të rreme që të përhapin fakte më shpejt se gënjeshtrat që mund të përhapin apologjetët musliman. Pra, ne po shohim mitin e ruajtjes së përsosur të Kuranit të thërmohet përpara syve tanë, ndërkohë që kritikët e këtij miti tregojnë se ka me 10 mijëra ndryshimesh në tekstin e dorëshkrimeve të Kuranit, dhe se ka më 200 Kuran në arabisht, dhe se brezi i parë muslimanëve recitonte aq shumë versione të ndryshme të Kuranit, saqë kalifit Uthman i duhej që të mblidhte së bashku të gjithë Kuranët në qarkullim dhe më pas t'i digjte ata. Pra, çfarë bëjnë apologjetët musliman kur gënjeshtrat e tyre dalin në dritë? Ata thonë një gënjeshtër tjetër. Kjo është puna e gënjeshtarëve, apo jo? Gënjeshtra e re që ata tregojnë është se edhe pse teksti i Kuranit është ndryshuar vazhdimisht, edhe pse ka dyzina me Kuran të ndryshëm në arabisht që përdoren në pjesë të ndryshme të botës, Kurani është ruajtur përsosmërisht, nëpërmjet armës së pagabueshme të kujtesës njerëzore. Pa dyshim që kjo është ekstremisht idiotësi. Ideja që muslimanët nuk mundën të hartonin të njëjtin Kuran, por që ata e mësonin në mënyrë të përsosur përmendesh është përtej qesharakes. Ideja që muslimanët në pjesë të ndryshme të botës lexojnë versione të ndryshme të Kuranit, por mësojnë përmendesh të njëjtin Kuran, është idioteske në mënyrën më ekstreme. Pra, përse e pretendojnë këtë gjë apologjetët musliman? Po, duket sikur ata gjithmonë pretendojnë gjëra për të cilat shpresojnë se asnjë nuk do t'i verifikojë. Ata thonë, nuk ka asnjë ndryshim në tekstin e asnjë dorëshkrimi përgjatë gjithë historisë së Kuranit, sepse ata shpresojnë se asnjë nuk do ta prishë Terezin që ta kontrollojë këtë gjë. Në ato raste kur dikush shqetësohet që të kontrollojë për këto gjëra, apologjetët musliman thonë një gënjeshtër të re, duke shpresuar që asnjë nuk do të verifikojë për këtë gënjeshtër të re. Ata e bëjnë çdo gënjeshtër pasuese më të vështirë për t'u kontrolluar, duke shpresuar që t'i gënjejnë të gjithë, derisa ne thjesht të dorëzohemi dhe të mos i verifikojmë më faktet. Pra, ata do të vazhdojnë që të tregojnë gënjeshtrën e memorizimit të përsosur derisa dikush të mërzitet aq shumë me ata. Aq sa që ai të shkojë në pjesë të ndryshme të botës dhe të regjistrojë muslimanët që recitojnë versione të ndryshme të Kuranit në mënyra të ndryshme dhe kështu të vërtetojë se muslimanët madje mësojnë përmendesh versione të ndryshme të Kuranit. Në të njëjtën kohë, unë dëshiroj që të theksoj një problem me gënjeshtrën e fundit të apologjetëve musliman. Është një problem që shkon deri në kohën e shokëve të Muhamedit. Sa musliman në botë, në ditët tona, kanë mësuar përmendesh të gjithë Kuranin? Me miliona, sigurisht që jo. Me mira, as me mira. Me qindra, as që bëhet fjalë. Sa musliman në botë sot kanë mësuar përmendesh të gjithë Kuranin? 0. Tek Ebu Ubejd Kitab Fadail al-Quran lexojmë. Ismail ibn Ibrahim na transmetoi nga Ejubi, nga Nafi, nga Ibn Imeri i cili tha: Asnjë prej jush të mos thotë, unë e kam mësuar të gjithë Kuranin, sepse nga e di ai se si është i gjithë Kurani, ndërkohë që pjesa më e madhe e tij është shtukur. Përkundrazi, ai le të thotë, unë kam mësuar atë që kam mbetur prej tij, që do të thotë që unë kam mësuar atë që kam mbijetuar prej tij. Ibn Imeri ishte një nga shokët e Muhamedit. Ai ishte djali i kalifit të drejtudhëzuar, Imerit. Dhe ai i thot brezit të ardhshëm të recituesve musliman që ishin në ngritje, se ata asnjëherë nuk duhet të pretendonin se kishin mësuar përmendesh të gjithë Kuranin, sepse pjesa më e madhe e tij është shtukur. Në fillim muslimanët mbështeteshin kryesisht në mësimin përmendesh për të ruajtur Kuranin. Ata shkruanin pjesë të caktuara në gjethe pemësh, apo në gur apo në kocka. Por këto pjesë të shkruara ishin thjesht ndihmëse për kujtesën. Ju shkruani diçka që t'ju ndihmoj që të mësoni përmendesh atë pjesë. Mësimi përmendesh vazhdonte që të ishte metoda kryesore për të ruajtur dhe për të transmetuar Kuranin. Dhe si përfundoi kjo punë? Ishte katastrofë. Kapitujt të tërë të Kuranit humbën sepse shokët e Muhamedit ishin shumë dembel që të recitonin këto pjesë.
Pjesë të mëdha humbën sepse të vetmit njerëz që i kishin këto pjesë të mësuara përmendesh vdiqën në betejë. Muslimanët recitonin vargje në mënyra të ndryshme sepse ata i kishin mësuar ato përmendesh në mënyra të ndryshme. Dhe ata akuzonin njëri tjetrin se kishin ndryshuar shpalljen. Pasi pjesa më e madhe e Kuranit humbi, kalifi i parë i drejtudhëzuar Ebu Bekri vendosi që të angazhonte dikë që të shkruante atë që kishte mbetur nga Kurani, në mënyrë që të mos humbiste më shumë prej tij. E thënë ndryshe, Ebu Bekri kuptoi se një kopje e vetme e shkruar e Kuranit është më mirë se e gjithë kujtesa e gabueshme e të gjithë komunitetit musliman i marrë së bashku. Musliman të tjerë filluan që të shkruanin Kuranet e tyre nga ato që mbanin mend, dhe në fund përfunduan duke pasur aq shumë versione të ndryshme të Kuranit, sa që kalifit Othmani duhej që të urdhëronte që të gjithë të dorëzonin tek ai Kuranet e tyre në mënyrë që ai t'i digjte të gjithë. Kështu që gjenerata e parë e muslimanëve e mësoi duke e pësuar se një person kur i tregon një personi tjetër transmetimin e të gjithë kapitujve të një libri me anë të mësimit përmendesh, është një mënyrë e tmerrshme për të ruajtur të pandryshuar një shkrim. Çmimi i këtij budallallëku të hershëm ishte që pjesa më e madhe e Kuranit humbi, dhe që asnjë në botë nuk mund të thotë më se ka mësuar të gjithë Kuranin. Pra, kur një apologjet musliman ju thotë që ndryshimet e tekstit në versione të ndryshme të Kuranit dhe të dorëshkrimeve të Kuranit nuk kanë rëndësi, sepse shumë musliman kanë mësuar përmendesh të gjithë Kuranin. Ju duhet t'i përgjigjeni shumë shpejt se asnjë musliman nuk e ka mësuar përmendesh të gjithë Kuranin, sepse asnjë musliman as që e di se si është i gjithë Kurani. Përse nuk e di asnjë musliman se si është i gjithë Kurani? Sepse komuniteti i hershëm musliman mbështetej kryesisht në mësimin përmendesh të Kuranit, dhe kujtesa njerëzore është një mënyrë e tmerrshme për të ruajtur një libër të tërë. Miqtë e mi, mitet po shkatërohen dhe gënjeshtrat po nxirren në dritë. Nëse ideologjia juaj mbështetet në mite dhe gënjeshtra që të përhapet, mirëserdet në qytetin panik i cili është i populluar nga ju.